Nuk ka rëndësi nëse ndodhesh në qendër apo në periferi të qytetit. Në të gjitha lagjet, rrjetat e telave me rimang gjenden pothuajse kudo prej dritareve të pallateve. Madje shpeshherë janë të ndërthurura me kabllot energjisë elektrike, duke u shndruar në një rrezik serioz për jetën e banorëve të zonave ku janë vendosur. Pasi, ju duhet të bashkëtojnë me to. Rreziku shtohet kur ndryshimet e motit sjellin shi me erë të fortë. Situata për sa u takon grumbujve të kabllove elektrike është alarmante. Pothuajse në të gjitha lagjet kryesore, por edhe në brendësi, mund të vëresh grumbuj telash, të cilat sa herë ngre kokën lart, vizojnë qiellin duke treguar kaosin e krijuar si pasojë një sistemi i cili nuk ka funksionuar asnjëherë siç duhet, pa harruar domin që i bëhet imazhit të qytetit. Për te i anës estetike, problemi ka të bëjë me jetën e qytetarëve, veçanërisht banorëve që jetojnë në pallate, por edhe kalimtarëve të rastësishëm, të cilët kërkojnë ndërhyrje për sistemimin e këtyre kabllove elektrike, pasi shpeshherë janë kaputur. Nuk janë të panjohura ngjarjet e rënda që kanë ndodhur si pasojë rënies në kontakt me to. Edhe pse në maj të vitit 2014 Ministria e Inovacionit në bashkëpunim me AKE përcaktuan një plan të përbashkët për eliminimin e kabllove error, edhe prej rreth 7 vitesh, situata vijon të jetë e pandryshuar.